padushim lufta për mbrojtjen e mjedisit. Dhe mbrojtjen e mjedisit të pastër është një nga prioritetet, besojmë, të jetës së re që duam ndërtojmë. Në këtë kuadër, në reformën që kemi ndërmarrë për të gjithë strukturën e mbrojtjes së mjedisit, besoj, ja kemi ndarë të lehtësojmë jo pak, po 6200 subjekte të biznesit vogël, të cilëve ja u kemi eliminuar fare lejen e tipit C. Por, thënë kjo, besoj ka ardhur koha që me shumë forcë të synojmë që poseduesit e lejeve mjedisore, pra poseduesit e lejeve mjedisore dhe ndocët të rikisht ndocët e mdhej, të duhet jenë në një presion shumë madhë, civil, legal, për të qënë shumë më korekt përse përket mjedisit. Dhe, natyrisht, na duhet që të punojmë shumë më fort, që këta të jenë pjesë një kontrol të timësishëm nga strukturat teknike të kontrolit lejes mjedisore, përbesoj ka ardhur koha që edhe me ndryshimet e kodit penal, krimi mjedisor tani nuk është më një vepër e një nivelit ulët të krimit, por me reformën që kemi bërë në kodin penal, krimi mjedisor tashmë është një krim penal. Dhe si tillë duhet ketë edhe masa konkrete, cilat për hir të vërtetës deri tani kanë qenë pothuajse minimale. Pra dëmtuesit, të cilët kanë lejen mjedisore për të respektuar dhe për të qenë miqësor me mjedisin, nuk mund të jenë ata cilët prishin në nivel të madh jetën e qytetarëve. Në këtë kuadër, besoj që ja kemi dalë, po ashtu të reformojmë strukturat mjedisore, duke ja kaluar të gjithë veprat penale të flagrancës agjencive shtetërore pranë policisë shtetit, dhe duke kërkuar që të gjitha ato vepra, të cilat nuk kanë dallim, nëse është një grabitje banke apo një prerje pylli, nëse është një dëmtim i pronës apo dëmtim i lumit apo i liçenit apo hedhja mbeturina, të trajtohen dhe të konsiderohen vepra të ndryshme penale. Jo, krimi mjedisor është pa i dëshëm sa çdo krim tjetër.